Në juglindje të Shqipërisë, buzë liçenit magjepsës të Ohrit, ndodhet parku kombëtar i Drilonit dhe fshati piktoresk i Tushemishtit, një nga thesaret natyrore dhe kulturore më të çmuara të vendit. Këtu, ku burimet e kristalta përzihen me gjelbërimin e pyjeve dhe aromën e pishave, natyra dhe qetësia kanë bashkëjetuar për shekuj me radhë. Në vitin 2019, UNESCO e shpalli këtë zonë pjesë të trashëgimisë botërore natyrore dhe kulturore, për shkak të biodiversitetit unik dhe historisë së pasur që mbark. Liçeni i Pogradecit është liçeni më i thellë tektonik në Ballkan, plot 289 metra, dhe një ekosistem i rrallë ku jetojnë 10 specie endemike. Por sot ky peizazh i qetë po përballet me një kërcënim të ri. Njëse projekte shndërtimi të miratuara nga autoritetet shqiptare rrezikojnë ta ndryshojnë përgjithmonë pamjen e këtij vendi. Në dhjetor të vitit 2024, Këshilli Kombëtar i Territorit miratoi projektin Pogradec Marina me një sipërfaqe prej 22.000 metra shkatror, që parashikon ngritjen e 5 kullave shumëkatëshe nga 13 deri në 25 kate, vetëm pak metra larg bregut të liçenit. Sipas dokumenteve, pas projektit qëndron një konsorcium kompanish, ku pronari përfitues është biznesmeni Armand Lilo. Në hyrjet e Tushemishtit po zbatohet një tjetër projekt, Yjet e Drilonit. Parashikohet ndërtimi i pallateve 12 katëshe, pranë burimeve të famshme të Drilonit. Shitja e apartamenteve ka nisur tashmë, me çmime që arrin deri në 157.000 euro për një njësi 2+1. Ekspertët mjedisor thonë se këto zhvillime bien ndesh me statusin e zonës së mbrojtur dhe me rregullat e UNESCO-s. Sipas organizatës Lake Ohrid Heritage, ndërtimet gjigante rrezikojnë të shkatrojnë ekosistemin dhe mund ta çojnë liçenin e Ohrit në listën e trashëgimisë botërore në rrezik. Banorët thonë se aroma e urave të ndotura, ndërtimet pa plan dhe mungesa e kontrollit e dëmtojnë zonën. Inxhinierja Ylka Çausholli paralajmëron se toka në Drilon është e butë dhe nuk bën ndërtime të larta. Edhe Arber Male, këshilltar bashkiak në Pogradec, e sheh këtë si një rrezik. Ai thotë se nuk mund të ketë pyje dhe kulla bashk. Ndërkohë, autoritetet lokale dhe qeveria shqiptare thonë se projektet do të sjellin zhvillim ekonomik dhe rritje të turizmit. Por UNESCO e ka bërë të qartë, çdo ndërhyrje në zonat e ndjeshme duhet të kalojë në vështrim të plot midisor dhe të shmang urbanizimin e tepër. Në një dokument zyrtar, UNESCO kërkon nga qeveria e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut që të ndërmarrin masa urgjente për mbrojtjen e ekosistemit dhe ndalimin e ndërtimit midis Drilonit dhe Tushemishtit. Nëse rekomandimet nuk zbatohen, në vitin 2026, liçeni i Ohrit mund të futet zyrtarisht në listën e trashëgimisë botërore në rrezik. Ky liçen ka jetuar për miliona vjet dhe është dëshmitar i historisë, kulturës dhe natyrës shqiptare. Por sot, ai ndodhet në një udhkryq mes mbrojtjes dhe betonit. Nëse nuk veprohet me përgjegjësi, peizazhi që frymëzojnë ai infrashërin, Migjeni dhe Kadaren mund të humbas për gjeneratat e ardhshme.